Ky serial mundësohet nga sponsor general AB Bank, Vodafone. Kredi për shtëpi duke filluar nga 1% dhe norma interesi fikse deri në 2 vjet. Banka Amerikane e Investimeve. Rjeti par gigabit në Shqipëri. Ready? Vodafone. Falenderojmë për mbështetjen. Sallamerit tona, Bashkia Tiranë, Diplomat Catering, Shpar, Fentimans, Frutët të thata Palma, Spitali Amerikan, Spring, Speed Taxi, tra multifunksionale New Generation. Abbas komike. Sot I të regova saj qarë bosi je. Si fillim u përgjigje sak pyetjes, am kuptone 12 herë. Mas ne e sqarove se çfarë po të thoshte kur të pyeti, e në që po të thosha unë 6 herë. Më në fund e sqarove se në peruar akisi thonë pisko, për shkruat me të pisco. Pash zotin mos morbor. E një pyetje kom për ty. Po pse le legët të rrugëve o bas? Kredi për shtëpi duke filluar nga 1% dhe norma interesi fikse deri në 2 vjet. Banka Amerikane e Investimeve. Vodafone Next frymëzohet nga ju. Për herë të parë, plani tarifor që ju ofron komunikim të pandërprer edhe pas përfundimit të njësive, duke aktivizuar një paket shtesë direkt në My Vodafone App. E ardhmja është emocionuese. Ready? Vodafone. Mos guxot po prekësh. Kam të dashurin tim me dashurin e vet për 6 muaj. Ne seriali do ta bëjmë, do ta qajmë, do nxjerrim të gjitha vërtetat e ndyrat të Tiranës, do bëjmë namin. Me asnjëri tjetër me çfarja. Klajdi. Zoj e ka emrin Ishe dashur e tij, e cila tashmë po bën një serial në YouTube që ka miliona klikime, I gjithë I dedikuar Klajdit. Ti je vetëm apo e shoqëron? Vetëm dy. Sa herë kam dëgjuar ti thoshte mamit kështu. Dilte, punë dashnore, dua vllajin tim. Atë që kur bëj sherr në shtëpi dhe unë futesha në dhomë qaja, vinte më përqafonte dhe më këndonte. Po ti bëje një fifë së vën. Sa shumë që kam gabuar. Unë jam për jashtim në rregullit. Unë 25 vjeç jam divorcuar. Tani fusin tjetër unë. Nuk të besoja kur më thoje që filmi është pasionit. Të pëlqen? Po. Shife? Claudia ka emrin. Tatiana. Se s'ke thonë që ke qeferionin? Eroni ka qenë në gjimnaz që vdes për ty dhe mund të më këtë parë mua, aq sa shek karriket e banakut, a janë në vitin drejt apo jo? Motra. Po. I të takoj Claudin, no? Nga do shkoni? Do shkojmë tek një ekspozit e artizanëve të jugut. Kjo është Claudia. Është shkëlqyer. Një super sallë. Me që blet skenaristi ka këtë idenë geniale. Unë çfarë do bëj aty? Ku je tani? Kush je ti tani? Po pse nuk shkon në biblioteka, jo I bjen më lirë atje. Po s'jam unë bibliotek. Do shta fundjavën tjetër mund të shihemi prapë. Vërtet? Ja, këtë që sa po bëm. 2 dashnor. Pasionant. Jam shumë I lumtur për ty zemër. Në televizion, time, aty ku duhet jesh. Biznesmeni Robert Ikonomi sapo ka mbritur në ambientet e spitalit. Po vjen ELIO, ka marrë avion vetëm ai mund ta qetësoj. Doja të vjen nga ty sa të vi vllai të qetësohen pak. Shtëpia është e jote zemër. Nuk ftes Roberti se është luftarak. Si ti. Për çfarë nuk do të marrë në lëndë? Shpirt, po ti di që unë të dua shumë, por problemi që ndrej që duhet të vëj gjëra në terezik ti. Jam shtatzan. Emri? Kristantela. Kristantela, sa vjeç jeti zemër? 15. 15? Po, 19 do dhe, apo me se na ka policia, pastaj
Ashtu, ti e gjatë, kështu nuk e merr vesh njeri. Mjafton ta ndryshosh në Facebook, dakord? Bravo. Tash ti, Kristantela, më thuaj pak, ç'a kërkon ti te një mashkull? Sinqeritetin dhe besnikërinë. Bravo. Ju, perfekte. Këto do na i thuash edhe në studio, Shumë mirë. Kristantela, pse ka ardhur ti? Më lajmëron tek agjencia që bëhet një audicion për televizion dhe unë kam ëndër të prezantoj. Po më nëse ti ka ëndër prezantim, si ka ardhur në informacion? Mbaruam, Kristantela. Shumë faleminderit, Mund të vazhdosh. Kristantela do gjesh një minifund të shkurtër. Kjo ishte Kristantela, pra 19 vjeçe, lam dhe kërkon një mashkull të sinqert. Pëlqen volejbollin, Elvana gjatën edhe shëtitjet buzdetit. Kaq na mjaftojnë. Pa është 15, më të shini ka me burrin ideal. A kështë di është akoma në fazën e çunave koran me rimel. Po është e bukur më zemra ime. Del në televizor dhe tak, ndalon telekomanda që të shohin Kristantelën. Hajde, tjetra, ecim. Emri... Viola. Ti je ajo shoqja e Naimit, apo jo, Po, kemi ngrënë drejt bashkë në libra shkujtar. E di, e mbaj mend, po takova Naimin dje dhe më tha që ishit kënaqur shumë në Dubai, Po, s'kurset fare. Vërtet. Po dhe ti duku hajmë një treg bashk. Mirë, je mirë, Viola. Ja, okej, mund të vazhdosh. Faleminderit. Dakord. Futim tjetrën? Jo, prit njërë, mos fut më asnjë. Kush pati leke nuk shpëtoj në këtë vend o goc. Çfarë? Lajmi pra, Robert Ekonomi. Unë po shikoj reklamën e birrës ngjitur sepse po priqem të gjej një slogan për konkurrentin. Pse ke filluar të punosh me reklama tani? Po punoj freelance për një slogan marrë sa gjysmë e rrogës televizion, kështu që. Aman, goc ku ka punë të lehtë. Unë kam 12 vite, punoj 16 orë në ditë dhe kur vjen puna, shteti nga një anë, prindrit nga një anë, tani dhe Erioni nga ana tjetër. Po Erioni pse? Erioni të është fiksuar që të vazhdoj regji filmi. Ore me qëra fjalla, pse nuk martoni bashkë? Ti shkruan reklamat, a i gjeron edhe o burra. Leku letër, si thua. Po kjo e zeza, qëfar ka? E la i Londrës, o? Jo, thjesht është ekshtet. Pa që po ndodh këtu? Punohet? Po njëra minorere me shat gjata, tjetra dashnoria e shokut tënd, që dukshëm e ka gjetur burrin dalë dhe s'ka nevojë fare të bi këtu. Tani në fakt, që po bëjmë ne këtu? A nuk është ideja që këto vajza realisht të gjejnë në mashkullin ideal? Zemra ime, ti sinqerisht po më çuditë. Po, sikur është ditë e parë që punon në televizion tani. Ti ke gjithë uomini e donet, mbushur vetëm me aktorë dhe me model. Ore, çfarë më duhet mua s'ka pun italiani, ç'i këto krahasime? Po mirë pra atëherë dil vetë dhe gjej këto budallachka që të vinë këtu në emision, të kërkojnë burrin ideal e të mërshme për të gjetur ndonjë trap aty. Këto budallachka që thua ti unë kam pasur në serial, edhe vinë, mjafton të japësh vetëm një mundësi. Po unë besoj vetëm audiencën, okay? Vetëm audiencën, sepse ajo më paguan atë kredinë e shtëpisë, më paguan makinën e shtrenjtë edhe shkollën e 3 kalamajve të mi, dakord? Nëse edhe unë si ty kam qenë njëre një kohë, po. Do ndryshosh, do bësh edhe ti kështu. Mos duhet bëhem si ti. Ecim, tjetra, hajtë. Ka ndonjë shenjë, tentova ta marr në telefon, po do e ketë mbyll. Po se marr vesh, sa mori vesh i babi është në rregull zhduk. Mos ka ikë në shtëpi. Po do më kishte thënë mua, s'është as liria aty. I know what's worse, Roberti në rrezik jeta apo mamaja që zhduket. Prit aman sa këto gazetarët kanë gjithë ditën ma shpifën. Ti futu po desha, unë dhe po gjeta gjë se mble pronari ta bëj. Gjuna faktikisht se dhe ajo shkreta njeri është, po ti mos thuaj që ishte dashnori, apo dhe mos ta përmendim fare. O goce, e diti qa pushteti dhe sa lek ka Roberti, mos ja fut kota një, do të mbeten fare pa punë, qa thua?
Po ti e ke menduar mirë? Po normali që e ka menduar. Po, as do ishte edhe më mirë ta flisje njëherë me Landin këtë gjë? Jem vete ti? T'ja them Landi të gëzohet ai? Ai atë do të shkojë në Angli. Mendon se çdo njeri që jeton në Shqipëri vetëm se jeton këtu duhet largohet. Po mirë, më fal. Ti kur lutesh të martohesh me Landin, ç'a kishe në mendje? Ti këtu te kapja dhe ai në Londër? Po, puna, specializimi në Itali. Po mami me nënën. Pastaj këtu ju kam dhe juve. Gjitha këtu i kam. Po dashuria jetës tënde. Mango. Po këto. Ti e ke fajin, bashkë me atë tjetrën. Shko se Landi të tradhton. Shko se merret me punë të pista. E me shkova, më doli më mirë se që prisja. Tani më shtuan dhe hallet. Mall, nga FaceTime nuk ngeli ashtë azan. S'ke qenë kur kaq artikuluar që kur më shpjegove gjithë historinë e Kosemit për 20 minuta. Tallu ti. Pa hoqa qafe. Dhe ti me barë. Dhe është dërheqen, më shtë këthyrë në barra i emision. Mos më thuaj. S'kishtë më asgjë reale. Oh, me që jemi të realja, Ledia do abortoj sot pas dite. Vërtet, e ndavë mendjen. Pa. Me qa keni që më shifni ashtu, zërë se po hesh një kist. Ka të këtë vajtur. What? Zemrat e mamit. E kisha shumë të vështirë t'ju shija në sy për t'i thënë se do iki. Ju janë një arsye pse unë jam kthyer te babai juaj me 10 herë. Arsye që mbajti mua në këtë shtëpi, por sot kur doktorët më thanë se Roberti do të shpëtohet, u mërzita shumë. Dhe u frikësova me vetes, kuptova që martesa me babin më ka bërë njëri më të keq. Pastaj ndodhi të diçka tjetër që ndoshta ta merrni vesh nga media, që më shtyu të marr përfundimisht të vendim. Unë do të thoj ca kohë se u mbylla me lulet, do të telefonoj vetë. Mami u ka shpirt dhe jam krenare për atë që jeni. Mendoni për babin se pavarësisht çfarë ka ndodhur mes nesh, ai dhe kompania ka nevojë për ju. Ju dua shumë, mami. Ti do vish me mua? Po, këja, sa ta në vojnë gjithë. Po ti e pa punë? A, po Klajdi, thuaj. S'është problem, thjesht ti them që se takoj dot. Po, ti tani çka ke me Klajdin? Bëjmë seks. Janë dashnor të zjarrt, takohen dhe bëjnë seks të fuqishëm. I fuqishëm ishte ditët e para, se tani është vetëm penetrim. Po mirë se 2 gënjeshtra në një sjetull nuk mbahen, po të paktën u lirove pak me Bledin. Ky biznesmeni, Robert Ekonomi, me sa duket nuk ishte vetëm në makinë, po ishte edhe me një femër tjetër. Po e kanë mbajtur të fshehur. Do të qenë dashnorja me siguri. Po pse dashnorja mi? Po majtja im ku është? Nejse. Dashnorja, Ledia, sepse ai nuk do fshitet të jënën. Po ta mamo, Lina, që do këto miliona e këtë pushtet këtu. Gënje gruan, gënje kalamajt, gënje mediat, gënje veten. Vetëm Zoti nuk e gënjen dot. Po më vjen keq për ELIO, sa po heqë shkretë. E po hajtë se ke rastin më të mirë tani, në spital duhet jetë. Siç mund ta shohësh Zoja, një nga ne këtu nuk e ka qef Klajdin. Mund të tingëlloj shumë e keqe, po më bëhet qefi për mami. I know, finally mori një vendim. Më duket sikur po njoh një njeri të ri. Nga anë tjetër morën mjekët e babit dhe më thanë që i ka shpëtuar paralizës. Gjithë jetën time kam thënë fuck his money. Rënja e gjithë problemeve të jetës time. And now I'm all like, thank God që i kemi. Thank God që të kam ty. Mami na la një porosi.
kompaninë. Se që dorë ka shkollaj ti. Po zemër. Po mirë që do bëjmë tani? Ku ja? S'po të shoh. Ja. Okej, po vi. Jeni serious ju tani? Po jap një shansë të dytë. Se nisëm shumë keq herën e parë, tani çdo gjë po shkon okej. Nuk më pëlqen fare, I don't trust him. Shiko, mami I dha vetes një shansë të dytë. Zoti po jep babit një shansë të dytë. Ndoshta edhe ti mund ta kishe një shansë të dytë. Në station? E ditë mirë ti për kë po flas, se as emri s'ja them dot tani. Nice, po ikë unë para. Zoi, si e? Unë jam Elona. Gëzorem. Bebin prej teje kam. Urdhëro? Kur ti vendose të lësh Klajdin, edhe vodkën, edhe morën kontroll jetën tënde, edhe unë thash të bëjt një të gjë. Kisha kohë që I thoja burrit që dua një fëmijë, po ai gjithmonë thoshte nuk kemi gati. Herën e fundit që ja thash prer, çuditërisht u gëzuam. Sa mirë, më bëhet shumë qefi. Edhe mua më bëhet shumë qefi që e la atë. Shoqjet e mia të duan pafund. Kur do vazhdone? Se di. Edhe ti për aborti? Mirupafshim. Me sa duke zë unë e pas kam humbur aftësinë për të njerëz shtatzën. Ledia Spiro. Po. Të përqafoj? Përqafoj në të raste? Ti po më gjikon, ha? Mendon dhe ti si Nën Tereza që po bëj një krim? Zemra ime, çfarë do të mendoj unë, Nën Tereza, apo edhe papa, ky vendim të takon vetëm ty. Nëse ti e ke ndarë mendjen që nuk ke rrugdalje tjetër dhe duhet të abortosh, unë do të mbështes. Ledia. Erdha. Joris, të lutem, a mund të risara këtu me ty se tavolinat e tjera janë gjitha të zëna për kafe? Po, pa tjetër. S'ka gjë. Si e? Mirë. Si mund të të ndoj? Gjeni ime më ka thënë që je skenariste. Do doja në qoftë se ke mundësi të më ndihmoje me një tekst. Nuk shkruaj këngë? Jo. Doja t'i thoja mamit dhe babit në lidhje me Gjenin. Se po t'ja them unë vetë, mami do filloj do përtas, babi do acarohet. Kurse në qoftë se më ndihmon ti, është pak më ndryshe. Mbajshënim. Te kam një mesazh për ty, do t'ako shoqen time Dorinën dhe ajo të ndihmon direkt. Vetëm më përmend mua. Lutem tani sa e kam seriozisht. Po mirë, pse duhet të shkaktosh atake në zemrën atyre të tuve? Pse nuk flini të shtëpitë njëra tjetrës siç bëjnë shoqet rëndom? Nuk e fshet dot, jam shumë e lumtur. Falësh. Po, edhe nëse nuk është Gjeni, nesër pasnesër do jetë dikush tjetër. A ja vlen të gënjej veten gjithë jetën? Jo, nuk ja vlen. Hame, harrove gjë. Nuk ma bëjnë. Pse? Jam fetar. Jo, është akoma herë, duhet të pres. Pësur kjo t'jetë një shenjë që t'i japësh një shansë të dytë? Jo, të gjithë japim në jetë një shansë të dytë si ty, o Zoi. Jam I vdekur. Një dushë dhe gjumë. Shiko se nuk e pse lodh vetën kotë, Kuptoj. Unë e di që unë të them
të marrë në telefon që të vish, mund të thua që i lodhur. Po s'ka problem se një orë nuk prish punë. Ose 1 minutë. Shiko se ti e di që unë jam edhe ai 1 orëshit, a? Je? Se mbaj mend. A tham që do i lëm këto ironira. Fillove prapti. Po ironian, thjesht po shtroj faktet e kësaj gjës që po ndodh tani. Do thënë javës tjetër do jetë më shpejt, më shkurt, pastaj do filloj finalja e Game of Thrones dhe ne do të kthehemi aty ku kemi qenë përpara se ti të më lija. Si që po thoja? Kam një takim nesër me një klient në orën 7 që merr avionin e 9-s. Unë mendoj se po përpiqemi të ringjallim diçka që ka vdekur. Hoxha dur nga televizioni. Pse? S'më tërhiqte më. Të fillosh prap serialin? Njerëzit e kanë shumë qef, s'kam qa bëj, më shkruajnë mesazhe çdo ditë. Mos u shqetëso, se edhe nëse bëj ti s'ke për të qenë bërje pjesë. Po shumë mirë, ka për të dalë shumë i bukur. Ika. Tani, më të po të marrë vesh, ja, po nuk kemi në Klajdin. Si di, nuk e marrë vesh asun. Në fillim pyesa veten, a do je me Klajdin? Sa që hallin, a do kthehet me Klajdi? Tani jam në pikë që pyes veten çfarë mundi po bëj me Klajdin. A goca jepuni këmbë. Me ti si na vdiqe, nuk e pinim dot kafe në blok ne? Hiking është në modë, sa i risi që nuk e ndjek kur modën. Po jam shtatzan, në 3 mujorin e parë duhet të kem kujdes. Çfarë rëndësie ka ti doja bërtosh? Upa. Iris u pate të për të vdesë të shprit nxjerr kamerën. Tatjana më në fund ju shpreh. Ja thash të gjitha. Akoma për një fjaliti? Po futi agos, bira freskon nga trut, edhe rregull jemi. Ata e duan gati nesër në mëngjes në orën 8 dhe unë nuk po gjej dot asgjë. Më falë se mos po të mbaj unë këtu do t'ikesh në shtëpi. Jo, se më po preseroni. Të bëj një pyetje. A ka ndonjë gjë për të cilën je penduar në jetë? Që ndoshta e the ose nuk e the, e bëre, se bëre. E ke fjallën për Ledjan. Për çfarë për Ledjan? Kam bërë 3 aborte. I pari ishte me burrin, me cilin u kthyem nga Italia. Ai nisi të pinte dhe pastaj të më tradhonte me shoqen time të ngushtë. Kështu që sigurisht që nuk i thash asgjë. Pastaj herën e dytë ndodhi me Andrean. Ishte italian. Ishte dashuria e jetës time. Por ai iku edhe unë doja t'i tregoja vetes si mund t'ja dilja vetë, sepse sa po kisha hapur lokale. Pastaj ishte i treti, Elidoni, 25 vjeç. Edhe isha e sigurt që një ditë do t'u zgjonte edhe do t'a kuptonte që unë mund t'isha nëna e tij. Në më që zëra fjalla e nëna e ti më rrente. Kaq. Okej, po
Ti mund të bësh diçka për ta rregulluar këtë. Nuk mund të bëj asgjë më Ris. Sepse herën e tretë hoqa edhe mitrën. Edhe Ledja thotë është një lloj si të heqës një cist. Unë di vetëm kaq, që jeta më dha 3 shanse, edhe unë mendoja se kisha kohë. O, thoja, kam kohë. Ndërkohë që sot mund të kisha një fëmijë 13 vjeç, një 8 vjeç edhe një 3 vjeç. Dhe nuk kam asgjë. Dhe ti nuk e ke iden. Se sa dhëmb kjo, ma beso. Erionin duket, ha? Unë duhet iki. Edhe unë. Moj, kush është Tatjana? Po mira, e di që je ti tani apo jo? Ai di gjithçka. Unë ula, i derdha zemrën dhe i malasin. Si asgjë? Zero. Me po të mos qaroni pak se s'po marrë vesh asgjë. Si do Erionin tonë? Të dua dashuri tani është shumë e madhe. Qyqa Erionin tonë, moj! Ai më përpara vdiste për zojë, edhe mbaj mend se olli një herë atëherë buk me vezë, i mori pak kjo. Sillte gjithmonë një racion tepër. Ja fut kohë ti Erionis më ka pas qef ndonjëherë, pastaj unë një herë kam ngrënë buk me vezë. Ashtu mendon ti, po ai që nga ajo ditë sillte për ditë, edhe si ai haun. A ka mundësi të mos përfundoj bisedat e Zoj një herë të vetme? Faleminderit. Qa po shoh? Kjo është Iliana, ajo që ishte me babin, burri dhe 2 fëmijët. E mendoja më të re. Jo, është 50 vjeç Iliana. 30 vite bashk. E disha mendoj ndonjëherë, ndoshta po të mos kisha qenë atë ditë, babi do ishte me këtë i lumtur, mami do ishte me dikë tjetër. I don't know. Mbas se s'ka dasht as kjo. Ndoshta s'ka dasht të ndahet, edhe Roberti për të mos ndejnë vetëm, u kthye. Pra, nga do që ta kapësh, është një grua që vendos do rri apo jo me një burr. Ha, hi. Përveç teje se ty të njohim që na fluturon sjera, po hajde të tregoj zyrat ku do të lidh. Është ora e kafes së dytë dhe është akoma sin. Ky është vendimi më i keq i jetës time. Okej, rasti jot është zyrtarisht nga ato raste që të kujtohet kur jetë shumë vonë. Ua, po sikur të kujtohet pas 20 vjetësh dhe ti je akoma beqare. Më shikoj këtu se s'është një çudi e madhe. E mirë se shikoj, ai duhet të sqaroj dhe gjërat me atë tjetrën. Pastaj ata që duaj gjithmonë kthehen. E kam me provën. Shabet, ka ra vdekja këtu? Po ja, nuk të kam pyet dhe unë sova që të zjomi dhe unë herë në mëgjes. Mora dhe Sarën, me që nësera fjale. Sa mirë pas ke bërë? Plakat e lagjes, femrat e braktisura dhe LGBT. Asnjë nga këto nuk e fut dorën në xhep, e di? Edhe të mos flasim pastaj për regjisor filmash. Regjisor filmash në një vend ku s'ka filma. Leku letër. Atë do e shohim ne, po motra mos kam një telefonin këtu se nuk e kisha në shtëpi. Telefonin, ha? Po. Ja ku e kete të ka marrë Klaudia, 5 herë të ka marrë. Aman kjo mos buan nga në një ankë thakut, atake paniku, ha? Alo? Po. E kisha lënë të lokal. Po. Okej. Në rregull. Aman të lutem më thuaj mirë është apo? Mirë është dhe na ka marrë 2 bileta për te Galeria Kalo, se kanë ardhur disa piktorë për ekspozit nga Kazakistani. E përballojmë ne si familje gjithë këtë kulturë në një javë, thua apo? Shiko, kështu mendoja dhe unë, po tani që kanë filluar dalë, Tirana në një javë ka vërtet shumë gjëra për të parë. Po shpirti motrës, ti ke filluar sheh, kur raft në pikë mua për ty.
Sa budallaj që është. Vllai im I vogël. Qarë. Mori malli. Ku je? Dua takoj. Vin dark të ty. Pra nuk më pres puna deri në darkë, dua takoj tani. Pra më thuaj ku do jesh, do vi unë ku je ti. Po mirë, unë do jam në hapje në një ekspozite me një klientin tim, sa do të mbaroj të marr në telefon. Po mi mbarove si na tha djersa, na oftov bebi. Ua, te lev nga këto Himalajet këtu. Si përpre të shkoj në shtëpi të flej gjumë. 18 orë që e s'kthem përgjigje, pra 18 orë që unë jam zyrtarisht patetike. Nuk mund dalë më rrugëve kështu. Bo, 4 orë jam shumë vonë, duhet t'i krihan. Yes, të ikim. Të kujtohet ky pati I parë që ka bërë babi. Këtë të bardhin e të mërshëm. Në atë kohë ishte risi njerëz u çmendan. Vetëm mami se kuptoi kur. Thoshte gjithmonë u rroptove nga puna për komunon, për çaj do më shumë lek. Hajde në shtëpi. Se kuptoj që ai pasion ishte thelbi I tij si njeri. Ndoshta prandaj shkonte te Liliana, se ajo e dëgjonte, kuptonte. Që të shoh ajo? Nuk po çfarë në babin. E di. Ishte ai pasion që e zhduku Lilian nga faqja dhe u të bëri një inicial të rëndomt. Pse, si ishte vetëm dashnorja? Në jetë, ndonjëherë, ti mund të takosh njeriu e duhur në momentin e gabuar, dhe ai të marrë formën e të gabuarit. Por, nuk është faji jot që ai të del para. It's just a matter of timing. Ti po thuaj që mund t'isha e dura për Klajdin? Po them që s'duhet të dënosh veten se qëllove të ishe dashnore, cause in this case, as gruaja nuk e dinte se ç'a donte. Mendon ndonjëherë atë? Çfarë rëndësie ka, mendoj apo jo? Soi mendonte se atë që do takonte, do e bënte të lumtur, and that's just not my style. Duhet qohemi. Kam lënë me Klajdin për të shkuar diku në një ekspozit. Vazhdojmë të dating platonik në. Do dalë dhe une për Tiranë, se u bukosa këtu. U bukosa? Që kur je bërë kaq shqiptar ti? Lina? Në këtë orë të ditës jashtë? Mos kam ndenjur shumë në petrel dhe po shoh vegime vallë. Eja me mua, Iris, eja. Po ku po ikim? Eja me mua, mos pyet shumë. Çfarë do bëjmë këtu? Do vishemi bukur se ke një event. Mirë, mund të më shpjegosh mi që janë personazhi kryesor I këtij eventit? Do vishesh bukur se ke një event, pik. Qa eventi, të lutem? O, të lutem tani Iris se nuk kam fare fuqi të flas me ty. Kam 2 vjet që nuk dal në Tiranë në këtë orë. E kupton këtë dhe po më zë koka. Po, bukur. Meri këto? Provoj. Pas ke shije ti? Duhet më kishe njohur nja 20 vite para, po provoj. Jepi. Oh. Jam mirë? Jam mirë. Të lutem, mama ngri ato shpatulla, të lutem, Iris. Ja. Je shumë mirë, je yll. Po, do me thënë me pak grim, me pak ruajtje dhe me aksesorët e duhur, ti do ngjash edhe më yll. Meri, vish, shpejt, jepi. Okej. Ti tani do më thuash ku do më shesësh, me që po më blen dhe fustan, dhe këpuc. Do të shes në një ekspozit.
E lexova letrën e Tatjanës për Erionin. Si e lexove? Po, e lexova. Edhe më pëlqeu shumë, edhe qava, edhe imagjino që unë që qaj pas kaq vitesh drejt që ta është vërtet shumë i çuditshëm. Ai nuk dëgjoi fare, domethënë? Jo, nuk dëgjoi fare dhe bën mirë mos ta di, e fshiva. Po pse e fshive? Shiko, të lutem, Iris mblidhe veten. Unë kam qenë ajo që ka thënë që ju të dy duhet ishet bashkë, dhe e di pse, sepse dua që vllai im të jetë i lumtur, dhe i lumtur mund të jetë me ty. Dakord? Erionis më ka parë kur. Po sepse ti nuk sheh veten tënde, Iris, e kupton këtë? Shikoje, shiko se sa e bukur që je. Nuk ka fare rëndësi bytha, cica, nuk ka rëndësi fare. Jam shiko mua. Unë jam pak më e madhe se sa ty, le të themi. E me gjitha të mund të kap më të bukurin e Tiranës. Dhe e di pse? Sepse kam respekt për veten time, dakord? Edhe të njëjtën gjë duhet bësh edhe ti, të kesh respekt për veten tënde. Po çfarë lidhje ka kjo me ekspozitën? Sepse Erioni do jetë atje bashkë me Madame Fifin, dakord? Po unë aty si klufe që duhet bëj? Nejse. Shiko, futu, për të tjerat, mendoj unë. Të mërshme. Me këste? Si e, një gjoni të lutem. Më falë për atë, nuk e dija që ishe vllai Luna. S'ka që. Ka se u vë gjithë rjeti lëmsh. Zoj mendoj se Luna mbante dy. Iku. Ti për Zojën erdhe, ti them gjë? Jo, thjesht mora rruga. Okej. Sa bukur me ta çkojnë. Shumë bukur janë, rrofsh. Sa ashtu ora? Po, sa herët që e ka. Mund të presësh tu në që se do. Jo, s'ka gjë, po dalë s'mi ditë shka. Të fundit e Mohikanëve. Kemi ardhur për Irisën sot, do ta bëjmë yll. Ç'ne? Habitore, s'më do njëri të bukureshe? Po ti e yll, moj. Jemi me mision. Ne do shkojmë aty ku është Erioni, ai do më shoh dhe pastaj do kthej syt nga ana. Pa sa emocionues sa mund vidohu? Jo. Nuk u ngope akoma. Mirë, nuk po ikite lokalja, ka njëri atje. Po, shlajdi me brunën. Gjeni me sarë. Ullë Iris. Pa jo, me lidhja si më keshi mize dhe sigur tjetë për vetë mbrojtje. Nuk e di që ka Lina, po të ditë së dhe që ditë që. Në base e ka nga që dhe Erionis do vimë këtu. Thuti keme u këthyre dhe prape qena të dy. Abbas komike. Sot i tregova asaj çfarë bosi je. Si fillim u përgjigje sakt pyetjes, am kuptone 12 herë. Mas ne e sqarova se çfarë po të thoshte kur të pyeti, e në që po thosha unë 6 herë. Më në fund e sqarova se në peruar akisi thonë pisko, por shkruat me c, pisco. Pash zotin, mos mor borë. E një pyetje kom për ty. Po pse I le legët të rrugëve, o bas? Kredi për shtëpi duke filluar nga 1% dhe norma interesi fikse deri në 2 vjet. Banka Amerikane e Investimeve.
Vodafone Next frymëzohet nga ju. Për herë të parë, plani tarifor që mban në kontroll shpenzimet tuaja mujore. E zgjidhni ju shpenzimin mujor. Mbani nën kontroll konsumin pa surpriza në fund të muajit dhe e vendosni ju nëse duhet një paketë shtesë në çdo kohë. E ardhmja është emocionuese. Ready? Delikatesa e Krudos China, aroma karakteristike e Gold Passit, shija e parezistueshme e hungarezit, i bim produktet tona të një cilësie të lartë, të duhurat për klientët tanë. Tona, simboli i cilësisë. Fentimans. Kjo tregon që vjen nga Italia, Gjermania, Austria, Hollanda, si dhe nga vendi ynë. 96, 97, 98. E di unë numrin, kam mbi 3000 produkte të reja këtu. Dhe me çmime shumë të mira. Mirëprisni Spar në jetën tuaj të përditshme, me çmimet më të mira dhe shumë më tepër. Spar, jeto më mirë, shpenzo më pak. Të thata Palma, një botë plot energji. Arsim dhe formim profesional në parukeri avancuar, estetike avancuar, masazheri estetiko-kuruese, fizioterapi estetike, make-up artist, nail artist, tattoo artist, berber, 9 vjet histori suksesi, diplomim dhe specializim. 1000 student dhe profesionist kanë mbaruar shkollën, të gjithë të punësuar, tashmë dhe me zyrë për informim, punësim, karrierë, trajnim gjatë gjithë jetës. New Generation, gjenerata e re e profesionistëve. Për ne, cateringu është pasion, art, dedikim, shije, eksperiencë. Faleminderit që vazhdoni të na besoni për 25 vitesh. Diplomat Catering. Abbas komike. Sot I tregova asaj çfarë bosi je. Si fillim u përgjigje sakt pyetjes, am kuptone 12 herë. Mos ne sqarova se çfarë po të thoshte kur të pyeti. E në çfarë po thosha unë 6 herë. Më në fund e sqarova se në Peru rakisi thon pisko, por shkruat me C. Pisco. Pash zotin, mos morbor. E një pyetje kom për ty. Po pse le legët të rrugëve, o bas? Kredi për shtëpi duke filluar nga 1% dhe norma interesi fikse deri në 2 vjet. Banka Amerikane e Investimeve. Vodafone Next frymëzohet nga ju. Për herë të parë, plani tarifor që ju ofron komunikim të pandërprer edhe pas përfundimit të njësive, duke aktivizuar një paketë shtesë direkt në maj Vodafone App. E ardhmja është emocionuese. Ready? Vodafone. Delikatesa e Krudos China, aroma karakteristike e Gold Passit, shija e parezistueshme e hungarezit, I bim produktet tona të një cilësie të lartë, të duhurat për klientët tanë. Tona, simboli I cilësisë. Fentimans.
Kjo tregon që vjen nga Italia, Gjermania, Austria, Hollanda, si dhe nga vendi ynë. 96, 97, 98. E di unë numrin, kam mbi 3000 produkte të reja këtu. Me çmime shumë të mira. Mirëprisni Spar në jetën tuaj të përditshme, me çmimet më të mira dhe shumë më tepër. Spar, jeto më mirë, shpenzo më pak. Arsim dhe formim profesional në parukeri avancuar, estetike avancuar, masazheri estetiko-kuruese, fizioterapi estetike, make-up artist, nail artist, tattoo artist, berber, 9 vjet histori suksesi, diplomim dhe specializim. 1000 student dhe profesionist kanë mbaruar shkollën, të gjithë të punësuar, tashmë dhe me zyrë për informim, punësim, karrierë, trajnim gjatë gjithë jetës. New Generation, gjenerata e re e profesionistëve. Për ne, cateringu është pasion, art, dedikim, shije, eksperiencë. Faleminderit që vazhdoni të na besoni prej 25 vitesh. Diplomat Catering. A thua është ma let pa dhimbje, a thu ma bukur pa latë, a thu ti ke me u kthye, dhe prape qena të dy, a thu ma është fati ti. Ka ndonjë kishte i rrotull? Babi. Mendova se po bien kampanat për ne. Nuk kemi të njëjtin zot ne, mos u bëjmë rak. Se në fen time njerëzit ta ngren telefonet dhe nuk zhduken si legena. Është fiks mbrapa akademisë. Ndoshta ta dile kam fatin, ndoshta gjithmonë me vujtje, ndoshta ti kur s'do t'me kthesh, edhe kjo ngjan këtë jetë. Çdo gjë kalon në jetë, atëherë dhe dielli kur t'lin, pas diellit prap shi do t'kesh. O, Zot, hym me ditë dhe dolo me natë, po ja vleti, e bërë shumë e bukur. Faleminderit. O, Zot, sa janë zbukuruar çunat, mi sa zbukuruar raca. Nuk e besoj dot, në kohën time me zor gjeje 2 çuna të bukur në gjimnaz. Ti ke filluar të gjuash nga Petronini, mos më thua. Zemër, ai nuk është për mua. Ai është për ty. Si për mua? I'm sorry. At some point it became too much to handle. Shqip. Fal, nuk jam I mirë me dramat. Me dramën time? Të ndën, të motrës time, të Tiranës në përgjithësi. Më duket lodhje pa nevojshme truri. Si u bë babi? Nuk do vdesi. Sa dhe do zoti ty. Tani morën fund dramat në jetë, shpëtove. Everything back to its place. Okej, pra, shkuara babi, ti të lumtur. I miss you. Kënaqësi që u takuam.
Të shkuara babait, Roberti është burri i fortë, do ja dali. Faleminderit. Më duket sikur kam ardhur të jap ngushëllimin. Ka njëri këtu që se di për dramën time. Ja, ta mbarojmë këta bete dhe pastaj ham një dark, vetëm edhe dy në qetësi, si thua. Nuk më pëlqen të. Sot dua të zgjem nga ti. Vetëm sot? Alex? Është mirë. Është mirë, po është në gjendje. Në gjendje. Alex? Alex, të prezentoj Irisin. Iris? Alexi. Enchanté. Sa bukur. Sa bukur. Mirë, Parisi, Alex? Maui. À Montmartre, il y a beaucoup de belles filles. Sa bukur, çfarë mrekullia, as nuk të ndjetë fare që je nga te Pelena, Alex. Iris. Alexi do t'jetë shoqërues yt në galeri. Avec plaisir. Urdhro? Ç'a tha? Zot, me këto urdhro, çfarë tha, më lodhe kokën. Kam 6 orë jashtë lokalit, po më dekompozon ky ajër. Më çmende. A mund ta di pse duhet të shkoj unë në galeri me këtë Arian Çanin e vogël? Je suis pentré. Të lutem ja pa këtu. Alex. Atëherë Alexi është aktor dhe do luaj interesin tënd të ri. Dhe gjitha kjo do ndodhi që ti, kur të shkosh në galeri, mos fshihesh pas ndonjë pikture, si loqe nga frika se mos përballesh me Erionin, dakor? Jo. Po. Jo. Po, dhe të Iris, e ja këtu me mua tani? Atëherë, situata është kjo. Alexi ka ardhur nga Franca, i pëlqen shumë arti, është piktor, pëlqen shumë eventet mondane, ka dëgjuar për galerin dhe prandaj ai të ka ftuar ty që të vi këtu dhe të shoqëroj. Plus si Alexi shkret, është dhe pa punë tani, edhe gjithë energjitë e veta po investon ja këtu te ky projekti, apo jo? Më kupton? Jo. E kuptoj unë. Jeni shumë mirë bashk. Sa bukur. Mund të On y va, mon amour? Ja, sa bukur, mrekulli. Mund të iki unë tani? Jo, Lina. Të lutem. Ato lekët, se i kam merak. Lekët kur të mbarosh gjithë punën, dakor? Mirupafshim. On y va, mon amour? Si të normali për mua, kur zhdukesh, Elio Ivanome. Nuk jemi në Amerikë këtu. Oh, it was great fucking you, I'll call you sometime. Nuk i bëj këto gjëra. Okej, ndodhe një herë, po ishte alkool dhe dëshpërim. Unë nuk i rikthejmë diçka e në që nuk e ndjej. Sa po edhe përgjigjen vetë. Çfarë përgjigje? Ti më pe si një shpëtim, si një hakmarrje, si një nevojë e momentit. It was never about some feeling. Unë, ty, si shpëtim. Unë s'kam patur kur nevojë për askënd, kam përgjigje vetë. Këtë po, mu ta thuash për motrën tënde, që shfrytëzon dramën më të tmerrshme për të rikthyer me Klajdi. Ose ai donte ti rikthej, e ke menduar në këtë? Kjo është e tmerrshme, çka ka Lina me mua? Po, ndoshta janë ku komshin për zërin tënd. Bomba ki ka kaluar decibelin e lejuar nga bashkia. Më mirë zëri im se sa u mori o t'i lodhur Tiranës. Po ti me ka je me mua, po me ato? Një majti të lutem. Të ta sjell aty te shoqja jote me motorristin? E po, kjo mbak 2, unë ngelem shtatzan. Më pëlqen kjo piktur. Ndjem një lloj dëshpërimi, një përhumbje të artistit në errësirën e tij. Aha. Largohu dhe pak se nuk shijohet piktura ashtu. Shikoj me vëmendje. Kjo turbullir flet shumë për shpirtin e paqartë të tij. E ndjen? Shpirtin? Sot mos bëj shaka me artin.
shko drejt te piktura. Në heshtje, pa menduar asgjë. Do qëndrosh kështu 5 minuta. Krijo komunikim me pikturën. Folje me të dhe do të zbulosh një botë tjetër. Më beso, është më mirë se meditimi. Verë, mund të pjetë pak? Jo. Po shkoj të takoj pak disa mish nga ambasada austriake. Them pra. Qu'est-ce que ne va pas, mon amour? Të lutem bëll me aktrimin se kemi hyrë akoma. Valla, jam aktor metode unë. Kam 3 ditë që jam piktor francez. Klod! Po, jam unë. Po gati? Po. Është ajo atje. E pe? Po, nuk ka rëndësi për mua. Ne do rrim këtu. Bien. Kemi, që bëhet? Unë jam Lidia, shoqja e Zojt, se ne nuk kemi prezentuar tamam. Ditë çdo gjë për Zojën. Më vjen mirë. Si është babi? Mirë, faleminderit. Shurja vajtë. Po e dashur. Akoma më mirë. Edhe mami mirë është. Shumë. Në fakt, ju që keni villat të mdhaja i menaxhoni këtë situatat. Se njëri që njohu në fier, nusin e marrë në shtëpi të vet, kurse të dashur në marrë të shtëpia e mamit. Ka shumë raste si këto. Lidia është ndër të paktet njerëz të sinqert në të vend. E shoh, më pëlqen. Edhe mua më pëlqen në fakt. Shkoni shumë kur ishte bashkë, se tani që është kthyer me këtë tjetrin. Lidia. Oh, now it's getting interesting. Okej, më mbylla. Po se këti gjata, di shpër të ndash. Ti vazhdon me ta? Më falni se e kam nga Shtazania. Falni, kush e hoqi këtë letrën që kisha vendosur unë këtu, a? Ke Ledjen aty, është më mërzitur. Kuptoj. Do me thënë unë largohem nga lokali edhe ju velinat lesbike na ndryshoni rregullat, apo jo? Kjo është? Ajo është vërtet e mërzitur. Për mendimin tim duhet t'i shpjegosh se ajo letra ishte vërtet degeneruese. Oh, sa bukur, ti na u lidhe me Gjenin dhe t'u zgjidh goja, apo jo? Nina, çfarë është shpande që kisha vendosur aty? Çfarë të kam bërë? Atëherë, ne do rrim këtu. Jo? Po. Ti do bësh sikur do më flasësh për këtë pikturën, do më thuash gjëra në dukje interesante dhe unë do bëj sikur më intereson vërtet, okay? Oh, ma oui, cette picture. Të me mua të lutem, sa praj shumë. Po, thjesht nuk marrë shumë nga piktura unë xhan. Po mirë, atëherë do gjejmë një zgjidhje tjetër, pse nuk reciton Otellon, Hamletin, ti do kish faqen e fundit që ke bërë. Nuk kam fare memorie për ashtu unë. Unë kam memorie vetëm sa para marr. Për shembull, një herë, një film më dha vetëm 150.000 lekë të vjetra. Edhe më deshja futa një grusht aty legjen producente. Prit ta marr një në telefon se di si kam një. Jo, nuk do marrësh një. Do gjejmë një zgjidhje tjetër. Pse nuk pse nuk reciton atë arratisur, surgjinosur, raskapitur, sa duhet ta kishte mësuar në shkollë, atë po shkon nga piktura dhe bëje butë. Po vajtoj. Pa fund, pa shpresë. Anës Elbës, anës presë. Ku e lam? E ku na mbeti? Lina me këmë le këtu. Iris? Oh, Erion, po ti këtu. E gjitha. Një zë, përgon nga lumi. Ku qetë më një zë nga gjumi, më qomë! Të vani dhe këtitet. Se mi leti përgatite, se kërcet vërtet furtuna, derdet josa, derdet buna! Ky është Erioni, ky është Aleksi. Erioni, Aleksi, shumë të... Pardon, je suis Alex, piktor francez. Si po të duket ekspozita, Erion?
Po mundohem, po me sa duket nuk jam mjaftueshëm i thellë. Nuk habitem në fakt. Po ti nuk të di adhuruese të artit. Unë jam shumë gjëra në fakt apo jo, Alex? Ma ujë. Kurioze jam çdo më thuash tani për pikturën. Ti ajo vajza që u takuam te klubi? Enchanté, mademoiselle. Moi aussi. Vous êtes français? Non, albanien. Piktor, jetoj në Paris. Adhuroj Parisin. Kafet në Son Michel, shëtitet në shumë Selizit. Shkoni shpesh, Dua shumë. Duam shumë. Kur të vini ju gjezdisun, sans merak. Po ky art këtu, më mrekullon, sa i brisht, sa interesant. Të bëj një pyetje jam. Çfarë? Ti me këtë ke ardhur si të dashur apo shiko? Unë zbëj asgjë kotër jo në ti e di, po se kuptoj se po interesohesh pikërisht tani, e çuditshme. Jo, se parë si po e flishte asaj dhe mendova se po e gjuante. Dhe jo për gjë po unë nuk di të zjem as me grushta. Nuk është e vërtet ajo që tha Letja. Ishte vetëm një moment frike, vetmia. Gjithsesi që ta dish, jo se kam nevojë të sqarohem, e kam lënë për të mbytur gjithçka me atë sot. Pse jo tani? Nuk mund të kishte punë. It's fine, I'll do it. Ku po shkon? Te galeria, është me ti me motor aty. Lina, nuk e kuptoj pse më gjikon, ti nuk e ke idenë sa e vështirë është aborti dhe për mua, thjesht nuk kam rrugë zgjedhje. Ti je frikacake. Nuk jam frikacake. Je pra frikacake? Po s'ka lidhje, unë i kam mësuar makinin që 12 vjeç. Nejse. Dgjoj, bë çfarë të duash vetëm mos e bëj lokalin tim, dakor? Jo, do e ta bëj në spital. Shumë mirë, shkon në spital, shkon djallë, ti dhe gjithë brezi yt që mendoni se aborti është si të shkarkosh një aplikacion, dakor? Nuk e shumë gabim. Jo, nuk e kam gabim. Shiko, një ditë do vish të moshën time dhe kur do ta kuptosh që i ka rënë çdo të mire me shkelm, atëherë do thuash që po, kishte të drejtë ajo Lina Banakut. Lina më vjen keq, por nuk shikoj asnjë arsye pse ti duhet ndërhysh në jetën e saj. Jo të gjithë do kenë finalen tënde në jetë, dakord? Lokali është i mbyllur sot, dakord? Jashtë. Hajde Letja ikim se kam një dram tjetër për të zgjidhur. Që ndodhi? Këtu do e ketë kap menopauza që në 30-at se s'ka mundësi. Për nejse, hajde ikim nëse më rrogë mujore ime. Kjo ekspozitu në Galerin Kalo përmban 32 vepra arti nga koleksioni privat i vetë kryeministrit të Kazakistanit. Ashtu siç shihet, koleksioni është pritur me shumë admirim nga vizitorët. Për këtë arsye, le të dëgjojmë disa nga mendimet e tyre. Përshëndetje, si ju duken këto vepra? Është një koleksion vërtet për t'u admiruar. Më pëlqen se si artistët kanë ndërthurur botën e tyre emocionale me ngjyrimet natyrale të jetës. Faleminderit. Hajde pak më këtej se janë kamerat. Ka kamera aty? I kem pa përfunduar në serial tjetër. Ma, në ndrajime është që gjitha kjo të mbaroj me ty, me babin. Kam nevojë që të pak mendjen. Zemër, kam një ide. Sikur të shkojmë nga unë, porosisim sushi, si thua. Fantastike. Vetëm se më përpara duhet kaloj 2 minuta në zyrë, sa të mbyllni aty gjëra, ti më prit në shtëpi. Mirë, zemër? Fillove prapte. Po që ti bëj gati për nesër në mëngjes që të rrim dhe të flem pak më gjatë. Zotja Pasi,
Çfarë kënaqësi që u takoj. Dua t'i falenderoj shumë për det që bët për vëllain tim. Këtu hajde ikim se mos më rrjet më këtu. Do pushosh me aktrimin tani, nuk e pe që nuk pati asë rezultat mjaft. Qa është kjo? Numri Mademoiselle Claudias. Mua nuk më eci shumë keq. Po ajo është me atë. Uj, po kur përmenden kafet në Paris me një ti. Arian sa qorshi. Tellement qor. Po juve, çfarë ju bëri përshtypje tek vepra që pat? Nuk e kuptova shumë mirë, me thënë të drejtën. Nuk jam shumë i zotit ta zbërthej atë që shoh, se më pëlqen kur gjërat janë të shkruara. E kam fjalën për letërsinë. Faleminderit. Ç'është e përgjigje? Ajo që mendoja. Sa pa klas, na bëre dukemi si ignorant. Çka ka për ignorancë të pranosh që nuk di diçka? S'ke faj. Ku të mësosh për pikturën atë lokal lagje? Apo duke parë seriale të dëshpëruara në YouTube? Po na fal pra që pas kam humbur gjithë art kontemporan unë duke ndenjur në banak. Po e di qa? Është 100 herë më mirë atje se sa të ri këtu të bëj sikur. Kjo drejt gjakete ka qishë parë që po më kruan. Ja, pse shqiptarët nuk ecin. Preferojnë më mirë të mbytën kafe se sa të hapin syt ndaj të mirave të pa imagjinueshme që na sjell bota. O, e ke fjalën për atë piktorin francez? E kam ndier gjithmonë që sipërkas këtij vendi. Mademoiselle Claudia, po largoheni kaq herët? Domazh, Alex, domazh që nuk shoh gjërat që shet ti. Jemi shumë pranë kullës së Eiffel. Vërtet? Po, 2 blloqe më këtej. Mendon se mund të plasim në një gjë? Nuk e di, po edhe nëse Elio s'bën gjë, Klajdi ka punë me mua, gjithsesi. Ti je me sinqert, ai Klajdi e meriton, vetëm Landi mund ta zgjidhë këtë punë. Raj Landi Klajdin më, ç'lidhje ka ai, mos e fut kot. Po pse mi ta raj Elio? Më dëgjoj mua. Reperët dhe çunat e pasur nuk din të gjuajnë. Ata janë arritur vetëm duke hapur veskinder ami. Hej, po Landi se kemi më apo jo? Në fakt as mua s'ma hap telefonin. Landi, hajde. Hama, si e? Nuk je në Londër ti? Jo, e shtypa për nesër. Digja ku është Ledja? Ledja? Se nuk flisni mund FaceTime? Desha të takoj personalisht më mirë, përballë. Na ka lodha i telefons. Bravo, çuni zgjuar ti. Jo si Ledja. Si? Dgjoj. Eja tani me mua, sa atje ku do shkoj ke dhe nusën, tek ekspozita. Mbyllim lokalin dhe do shohim spektakël. Eja me mua. Një sekond. Qa ke ka gjibabe? Jo, ka marrë për ato. Klajdi? Qa ka? Motër e vogël, ki besim të vajnë. Klajdi! Edhe me ndohë mirë para se ti bosh të punë. Elio, qa bën? Qa ka që qëtë një? A ka nëjë security këtu, të nxjerë jashtë ta fëmijë. E di ti për çfarë. Elio të lutem. Një sekond. Çfarë po ndodh këtu? Të nderuar teleshikuesi, kërkojmë ndjenjës, por një incident i rënd sapo ka ndodhur këtu në galeri, nga të përfshirët vjetre se ka lidhje me serialin e famshëm në YouTube. Ka mundësi ta heqësh atë kamera? Jo. Të nderuar teleshikues, siç e shikoni, seriali që u ndërprer në YouTube tani vazhdon edhe në realitet. Ku po ikje Klajd? Të më takoje mua? E kishim që takoshim pak më vonë, kur mbaroi takimi me atë kolegun, siç më the. Po fal Zotit e Elios, takimi u përshpejtua. Nuk është moment. Zoj, ishte punoj që kishe në zërë. Jo tamam zemër. Po si? Lëra të fucking asshole. Jo, një sekund. Qa punoj kishe në zoj më vonë? Zemër, e di që nuk do më besosh,
Edhe pak rëndësi ka në këto momente. Po të betohem, gjatë këtyre ditëve kam menduar që të dua realisht vetëm ty. Kur i kuptove këtë, kur ishe krevat me mua? Krevat, Klajd? Edhe sa kohë do bënim seks në të dy, nëse unë nuk do ta zbuloja që vazhdoje me këtë? Darka të vetme në shtëpi. Njërat pas ka shërbyer me sa shikoj. A vashti se ajo njëra jam unë. Edhe nëse nuk të kujtohet, ishe ti që hyre në mes. Qetësoni pa zotin këtu e la të bëni gjyqe. Nisi lufta e shemrave këtu. Me sa di unë nuk hyra unë mes, se mes jush nuk ishte asnjë mes më, kishte vetëm një fund që s'mbaronte. O Perëndi, sa lodhen ju dashnorët i gjeni justifikimet e gjitha veprimeve tuaja. Pranoj që bëri lojën tënde për ta marrë, se fundja të gjithë i mbaj mend postimet e dashurisë dhe unazën, apo jo? Zoj, karera... O më falë, të lëndova motrën? Ua, çfarë filmi. Erion që ke bërë me kisë unë. Kjo situatë po bëhet shumë qesharake, mua të më falni. Luna, qetëso! Qetëso! Dhe unë seriozisht e kisha në qëse s'do vinte ky eroj filmave amerikan. S'kam nerva për kalamaj, zemër. Do të vazhdoj filmin, si e ke hallin? Që do më bësh? Pretty boy. Do më gjuash prapë, Ja se ndimoj unë. Na i kari. Në të dy. Një për Zojnë, një për Lunën. Pyetja është, a i mban do dy? Claire. Terë. Të ndyrësirë. Po qa të them, latë pas gjithje. Unë mund t'jam shkërlata i momentit, po... Këto dhe skenash, nuk ja kam borgj as kujt. As kujt nuk i kam borgj as gjë që kam fituar me djersën time. Qofte edhe 2, 3, 4 dëshnore. Okej? Sa burë do dilte me kamera dore kjo? Po nga ta dishti çuni babit me lek. Që ke, po gënjej? Faleminderit gjithë. Ti je një plerë. Të rënd vetingu i shalamun kokë. Vetingu nuk është provokatët, Ledja. Lëre Ledjan ti po, thuaj qa sheri perl që umbëm. Fati televizionit thuaj. Qa ka sheri nga të më kush? Jo, Lani zemër ti e këtu. Në hajtë se kam për të thënë diçka. Po ju pse rrini me byth nga pikturat, apo? Lina, ti ke humbur një super spektakël, qëpar Elio i Raklajdit me grusht mua ty. Ua, fantastike, ë? A i bukuroshi Amerikan, që godet avokatin, shumë e bukur, fantastike. Nejse. Zoj, si ndihesh tani? Nuk ju mjaftoi gjithaj material. Ikim para se të marrim në një Oscar për të skenë neveritshme. Do të shkosh të ajo? Jo, mendoj se ti duhet të shkosh. Okej, po ti qa do bësh dhe ikësh? Apo së qëndrojmë shumë se shduhet një dramë? I guess so. Në spital do më kesh. Më beso kisha shumë frikë. Kur edhe në Londër më të meron të ideja që mund të jetoj aq larg. Po pse më jetë? A do jemi bashkë? Do kemi edhe çunin. Gocën. Shnet ketë. Pastaj kush ka thonë që s'do punosh e jetë? Po nuk e di, më duk sikur aty mbaroi jeta ime. Pastaj kur mendoja veten pa ty, u ndjesha akoma më keq. Po çfarë rëndësie ka ku do jetoj me jetë? Këtu në Londër, në Australi. Qyqa, jo është larg. Nuk ke mu, do jemi bashkë, ne të tre. Edhe mangën. Si e? Mirë, faleminderit. Kam dhe kafe dhe ujë të herë. Doja të kërkoja ndjes. Varja, të gjithë të vijem gjithsesi. Jo, doja të kërkoja falje edhe për më herët. Shiko, ti kishe të drejtë. Lidhja jonë kishte marrë fund, vërtet, vetëm se mua mu desh pak kohë ta kuptoja. Shiko, nuk ishte aq e thjeshtë as për mua. Ti ishe dashnore? Ti isha tjetra. Sidomos kur nga ana tjetër ishe ti. Ç'do më thënë kjo? Ti, Zoj Stefani.
E lirshme, seksi, ajo që të gjitha adhurojnë. Po këta pse puthën e nduken sikur u bashkuan dy koret? Me sa duket pas ka njerëz që duhen vërtet në këtë galeri. E po, si thot edhe Balzaku, do flas sepse mu qatë trapi duke duru. Qa ka? Unë jam një model dëshpërimi, zemër, asgjë për të patë zili. Ti nga hëna tjetër me këtë monokromin tënd, gishtat e hollë, duke të rruket gjitha gjërat e zgjitura në jetë, aq sa duhet. Gabohesh. Gjithsesi më vjen mirë që folën, edhe më vjen shumë keq për këtë që ndodhi këtu. Armiku kryesor e mori goditjen, gjithsesi. Ma habiti ELIO, se dija që kishte aq forcë. Të shumë prandaj. Nuk besoj se e ka bërë vetëm për mua. Qartë. Edhe siç është tradita e tij tashmë e njohur, godit edhe zhdukur. Ka ikur në spital tani. Besoj dhe ai ka nevojë për kohën e vet. Ke shumë të drejtë, të njëjtën gjë duhet bëj dhe vet. Kam patur shumë drama meshkush të panevojshme këtë kohë jetën time. Po i kjo më për natë e mirë. Erion, vlla i dashur, unë e kam pak me sikletë në fakt të flasë duke qenë se të kam si fëmijën tim. Si fëmijën tim të vetëm, në fakt. Kështu që... Lina ja thash. Çfarë i the që do abortosh? Jo që do ta mbaj. Iris, të lutem. Po normale Iris, jo po do bëj si ty. Sa ti thuash ti Erioni që e do, ky do zë myk në tru. Ups. Unë po iki se i ke landi nesër. Nejse. Sa mirë që do ta mbaj fëmijën, Ledja, Qartë. Tani, ç'kishin për t'i thënë, i tham, kështu që Vllaçko, unë po largohem. Edhe me qënë sëra fjalla, doja të thoja që Irisi është Tatjana. E djem që djem, ta vjesin tamam, të paktën. Pse nuk më ke thënë? Nuk ka problem, nuk ka rëndësi. Çfarë nuk ka rëndësi? Që më do? Që je Tatjana? Apo që bashkë kemi bërë disa nga bisedat më të bukura të jetës time? Biseda janë. Jo, nuk janë as pak biseda. E di pse erdha këtu sot? Sepse doja që ti të më shihje. Por ja që vjen një budallaqe si puna e Ledjas që i flet goja para mendjes dhe nuk e mora vesh ku. Nuk po të kuptoj. Të më shihje, Erion, jo të më lexoje, jo të ekceptoje nga shkronjat, por nga unë. Kjo që jam kështu siç jam. S'më ke parë kur, okay? Normale që të kam parë, Elis. Normale që të kam parë. Po, ti të nxjerr kthetrat. Unë mendoja se nuk më duroje dot. Kështu jam, dhe nuk të bëj. Jo. Tatjana. Nuk jo kështu. Oh my dear, please sing with me. We could share the love across the universe. Hej, nga po shkon? Në shtëpi. Spektakël, do kënaqet Shqipëria. Prandaj mendoj ta lë ca kohë Shqipërinë. Tek shtëpis në Kanada? Kam nevojë të kthjellohem, të mendoj pak për veten. Plus edhe për ata më ka marrë malli. Mua dhe lokali më ke, unë nuk kam se nga jam mbaj. Natën. Natën. Ej, Lina, në qoftë se do isha burr me ty do martohesha. Larg qoft. Je njeriu më i kthjellët që kam njohur. Zoj, pas incidentit që ndodhi atë natë, s'të kemi parë më. Jo vetëm nga YouTube, por i shkëputur totalisht edhe nga të gjitha rrjetet e tua sociale. Çfarë ka ndodhur? Është e vërtet, në fakt, e vendosa jo më kohë që të shkëputesha, sepse kisha nevojë për një periudhë pushimi. Kam refuzuar çdo intervistë dhe jo më kohë të zgjerolla të dal këtu, sepse e di që do jem e lirshme për të folur dhe mund të them të vërtetën time. Falenderoj, sepse emisioni yt ndiqet shumë. Falenderoj dashur. Sqaroj çfarë është parë dhe çfarë është keq kuptuar. Me çfarë je duke u marrë aktualisht këtë kohë?
Po, fillimisht shkova tek prindrit e mi në Kanada, sepse më kishin munguar shumë, edhe atje pata periudhën time për të reflektuar. Kam shmangur të gjitha dalje televizive, sepse dua të marrë një periudhë pushimi për veten dhe po punoj për diçka timen. E ke fjallën për kompaninë e eventeve? Po, unë dhe mikesha ime Irisi, që është gjithashtu skenariste dhe kemi punuar bashkë, kemi vendosur që të hapim një kompani eventesh dhe produksionesh. Dhe edhe pse ende në fillim dhe është punë shumë e madhe, e kemi me shumë dashuri dhe do fillojmë me hapa të vogla, sepse është sigurisht përgjegjësi e madhe. Po, Zoj do punoj pas kamerave deri kur t'i shfaqet në një ofertë më e mirë në televizion. Ose deri kur t'i shfaqet ELIO sërish. Ako mos beson të shoqaret e ti zemër? Ko të hapëm kompaninë? Do të të them nëse e besoj apo jo pas një vit. Po mua, që do dua shumë, më beson? Ty do të të besoj kur të ma thuash publikisht aty tek Arrigja Rudinës, okej? Përveç pjesës profesionale, që siç e kuptuam tashmë i ke hyrë një sfide të re, të gjithë ndjekësit e tu janë me siguri shumë kurioz të dinë diçka rreth jetës tënde sentimentale. A je dashuruar momentalisht? Jo, Zoj për momentin është vetëm dhe shumë e qetë. Pra s'ka mas ELIO as KLAJDI? Në jetën time aktualisht është vetëm Zoj dhe mendoj që kjo është marrëdhënia më e rëndësishme që duhet kemi, ajo me veten tonë. Ha, si dola. Si Jeanne d'Arc. Zoj Stefani nuk flet më me burra, po vetëm me shenjtar. Lutem bëu gati shpejt se ka ardhur Ledia, duhet ikim. Hajde. Unë gjithsesi e xhirova dhe këtë, që ta kem. Për çfarë xhiron ti? Për një sezon të dytë. Arkiv, për arkiv. Si jeni, mirë? Ky besoj është akoma lokali Linës. Po, shpirti... Erdha. Ti e kushëriri? Jo, unë jam i dashur. Po, disa rrisin fëmi në barkë, disa rrisin të dashur. Si e zemër mirë? O, zot. A mund të prek? Me gjithë se qfarë pyes ty. Ja, tani u bëj zgjuar, ose zgjuar. Ku janë gocat? Ja, tani do vim, besoj. Ti, landin, mirë e ke. Aman, mos më pyet, se i thash 3 muaj para që ta prisnin biletën më lirë, po s'merr vesh ai. Tani s'kemi lek. Ndo, 1500 pound vetëm gjërat e bebit që të mendosh i mora më lirë. Vetëm karroca 400 pound. 800 pound shtëpia e re, të mendosh që është pak larg nga stacioni i autobusit? O, zot, o, Londra që ke bër Ledia, so Ledia që ke bër Londrës. S'me gjithë se si thashun? Jo, po mire thash, o Ledia që ke bër Londrës. E di që ishe më mirë të shpirti kur koleksionoje fallxore dhe pije majti, ishe shumë mirë. Jo Londra, zemra, jo, martesa. Bëja seks 2 herë në vit atëherë. Tani bëj seks 2 herë në javë dhe 2 muaj bëj llogari. Nese. Ja ku erdhi dhe çifti. Ua, kushenka. E dini që sa herë shoh lesbike në Londër, më kujtojnë vetëm ju, dhe e di sa shomi. Për ditë, ma merr mendja. Mund ta prek? Po patjetër. Sa qef. E bëm të në një. Si? Goca, ju japun këtë timin. Shegojni si është yll, edhe fëmijët i bën të bukur, edhe në fundjavë janë mbaj unë, mos u shqetësoni. Rrofë zemër, por unë do ta bëj me ty e ta rrisim bashkë. O, sa jam bëlqie. Moj, po ky nuk e di që ti. Landi! Qa nuk di unë? Ta them unë, zemër. Pasi të kem vrarë, Ledian. Ta them unë, mos u shqetëso. Lidia! Ja preke barkun? Po, ja preka. Shumë, tani do bëhet shumë e zgjuar, lesbike, edhe shumë e bukur. Po, tani me qënë se u mblodhëm gjithë këtu, them që të hapim shampanjë, se thoni. Për Ledian që erdhi, edhe për ne që jemi këtu. Shkojmë zemër hapim shampanjë.
Zoj, hajde se po të pret shampanja. Fatkeqësisht unë nuk pi dot alkool. Po që të pishti, 2 herë erdhi Landi dhe të lash ta zanë. Zemër, ta gjirojmë këtë? Kështu një mini film për miqësin. Zemër, si thua sikur të bëjmë një gjë që na sjell lek? O zot, ju të dy mirë që i keni emrat të çkëroja se tjetë për ju pa buk do ngeni, e dia unë. Po ja, mbas të na ndihmon në Zoj, nga që ajo i ka ishat me pushtet. Ç'ishte kjo me? Se nuk e diti? Zemër, unë ta kam thënë, në Shqipëri mjafton që ti jesh burr, mjafton që të kesh e pushtet edhe nuk të ndodh asgjë, pse nuk e di? Zemër, ku je? Ja këtu në kuzhinë. Kam një lajm fantastik, s'do e besosh as vetë. Çfarë ka ndodhur? Wow. Sa po propozuan për ministër drejtësie. Vërtet? Nuk më besohet. Unë grua ministri. Sa i natë. Tani që jam shëndoshur dhe pa. Wow. E pa ha. Ca kanë lindur për të qenë mbretër, unë vajta gjeta atë rojen e Buckinghamutit. Imagjino pak qa skenari. Një ministër drejtësie që kërkon një shërbim PR nga ne, të takon Zojin. Dëgjoj, ne kemi vetëm 2 klientë dhe njëri nga ata do na jap vetëm 500 euro, ndërsa tjetri na tha bëje reklamën falas ta shohun si do e bëni. A mund të mos mendojmë pak për filmat në këtë moment, aq më pak për KLAJDI mutin? Po Tirana e vogël është më zëmë. Gjëra do vinë, se mërzitesh. Përshëndetje. Si jeni? Me. Dësha me taku zotin e kanam, po më thënë me taku ty. Babi vjen nga pak në fund është e vërteta se tani sa po fillon të ecë. Dësha me i thënë që më vjen shumë keq, po se bëj dot. Këto letrat që na keni dhënë, jo? Më mirë fotin dhe mbëth. Fal, kush jeni ju, çfarë këto? Kush jam unë? Unë jam një nga pronarët të takës që po bë pallat babajat atje. Kupton? Nuk kishim bërë kështu marrëveshje, nuk kishim rënë dakord kështu ne. Po ky është mashtrim, e ky është vjellje, sot. Lutem babi im ka 20 vite në treg, do ta vënë të kurrë. Atë merr vesh me babën tati. Unë do merrem vesh me policinë aty. Marr vesh. Shiko, nuk ka pse të shkoj deri te policia kjo punë, unë po e shikoj edhe një herë këto letrat edhe nuk e lë me kaq. O goc. Ti mund të shkosh ne ke ministër drejtësisë. Kupton? Po kjo është vjellje, ky është mashtrim. E në baba jatë ma mirë mësat se si me hecë në borg tashi. E kupton? Se pallati ka për të bo vetëm të trëbetim e në të fëmijëve të mi. Mos unë gopshi. Sa çuditshme është jeta. Pikërisht kur mendon që ke gjithçka në rregull, tak, Zoti të dërgoj një sinjal si për të thënë që ti di lesh. Ti e ke për KLAJDin? Po jo më qa KLAJDI, e kam fjallën për këtë këtu. Unë dhe ti me kompaninë tonë. Lidja do bëhet mama, do të thënë ka ndodhur kaq shumë gjëra në 8 muaj, ku t'ja priste mendja që ndodhin. Nuk dua s'ta imagjinoj që na pret vitin e ardhshëm. Për të paktën do jemi të treja. Po. Goca, kam një ide. Që mos të kemi kaj shumë pyetje. Po sikur të kaloj njëra nga shpresa. Prapë shpresë. Hajde, për shpresën tonë. Gëzuar. Don't forget everything we've been through.